Administratori deri ku asaj shotit ti e ka prunë mrena projektit, kurse këto te kolon më zurë. As administratori nuk ka një plan, nuk i është dhënë një plan, por vetëm me fjalë. Kjo është sikur me bë një plan se Vepron projekt si veprohet në të. Paktën bilej tabel me pas me thonë që një kjo rrugë investohet i kaq lek, ka një këtë gjanësi ku ajta parametra, kjo s'ka asi tabel ku që dikton se çfarë parametra vjen rruga, se çfarë investimit ka, se çfarë do të bëhet me të. A është nalë në gjysë, në gjysë të ne është kretë gropa, është pa punu. Qa me thonë më shumë? Në rrugët e bashkisë për bota. Për Edi Ramën, e këtë këtë një benet pesi. Për vota, do më ardhë ashtu asfalt për shi. Për vota, në marrë vota. E ta, Si i kamera, si i vjen për bashkitë tonë, që bën bashkia jonë. Qyre, për fushat elektorale. A bot fushat elektorale i muj para? Na bëna me na zgjon rrugën, sa me kalu mundu blet paktën dy makina. Ta bojnë atë se kanë bot Dragash, gjysa ale. E në Dragaç, vjetë ura mesi tash. Në besime me tana për bukuri Zotit, të duhet për fushat. Dragaç, e këneja rruga morëm i thonë kuj, pas ndru dy makina. Hajde, a fillojmë intervista? Ne kërkojmë Që e Pakistani? Kërkojmë zgjerimin rrugës. Po. Edhe me standarde, edhe me bashku këtë fshatin. Është ndo fshati përgjiths për rrugë. Të bëhet me standarde. Okej. Ja, është. I tash e kemi emnim. E bjen si ti teke tani. Tash si ti teke tani. Po e bjen po ata. Se s'pyshin. Jo, njeri që është, si që ja vjen për asisen. I caktojnë ata vetë kreu internacional. Po, por, po, nuk kalohet, nuk kalohet, ne bosën e kanë Serbi. Ti se njeh ke ke. Po, Do të s'bia, thonë s'po, aq. shash. Ah, ashtu dhe. Tash ti nuk din ke ke. Ke ke kryplak. Po, sa njerë mërë kush po Se e kanë emnu ata. Ne, Po sikur vetë me bjen kanë tona lagje stemën për kërkujen. Jo, jo Shqipërisë. Gjithmonë asgjë kryplaku prej përfaqësuesve të vllaznisë. Kanë votu 7 vllazni që kanë qenë, kanë votu kanë zgjedh një. Jo s'u kanë votu. Kurse sot e bjen tem numër si ti teket. Tash hajde vjeta.